kurzohet një nga pikat e rëndësishme të një procesi që vazhdon. Pika që ka të bëjë me krijimin e mundësisë reale për të gjithë më të mirët për të shërbyer në shtetin shqiptar. Drejtoria e administratës publike tha një vit, po në fakt nuk është një vit, është një vit për të pasur mundësinë që ju të konfirmoni pozicionin tuaj të punës dhe për të kapërcyer atë pengesë që ishte mungesa e eksperiencës në hyrjen në konkurset e administratës publike. Ne kemi adoptuar një ligj që është tërësisht i përputhur me standardet e Bashkimit Evropian për administratën publike dhe ky ligj përcakton se për të konkuruar për të marrë një vend punë administrat duhet një eksperiencë e caktuar. Sepse në Bashkimin Evropian në vendet me një administrat të konsoliduar nuk mund të shkosh direkt nga shkolla dhe të futesh në ministri. Mirë po, në kushtet tona kjo është një domosdoshmëri. Jo një nevojë, po një domosdoshmëri që administrata të filloj të marri sa më shumë fytyrën e ëndrave, shpresave, ambicieve dhe meritave të më të mirëve. Dhe që ata cilët investojnë për të pasur rezultate të larta në shkollë dhe që përfundojnë universitetin me 19, të mos ndjehen të përjashtuar nga mundësia për të kontribuar në një administrat që nuk është si administratat e konsoliduara të vendit bashkimit Evropian për cilat është ndërtuar dhe ligji që ne kemi miratuar si pas standardit bashkimit Evropian, po është larkës që një ajo që duam. Dhe më vjen shumë mirë që kjo mundësi më në fund në u dha dhe në e dha protesta e studentëve. Sepse ka qënë një përpjekje më e vjetër se sa këta muaj nga ana ime, por ka qënë e pa mundur, për shkak se ligji e ndalonte. Dhe ju e dini shumë mirë që ne jemi një vënd që monitorohet nga Komisioni Europian, sepse jemi në procesin e integrimit Europian dhe zbatimi i ligjeve, sidomos përsa i përket administratës publike, është një nga pikat më kyçe të këtij procesi monitorimi dhe administrata është një nga prioritetet që ne kemi në rrugën e integrimit të vendosura nga Komisioni Evropian. Një urim kam për secilin nga ju që të jeni vetvetja në vazhdimësi. Ju po hyni në administratë që administratat bëhet si ju, jo që ju të bëheni si administrata. Ju po hyni në administratë që dikush në krah që do keni edhe do shikoni dhe që do përfaqësoj atë që të bën administratën pa dëshirueshme për publiku, të filloj të ndikohet nga ju, jo të ndikohet nga i. Dhe është gjithmonë një i, ajo të janë shumë të mira. A i të janë problem në administratë, që të dini paraprakisht. Tani në qëfë se keni në gjë për të pyetur, për të shtuar, për të thënë, për të ankuar, për të sharë, për të sharë, jeni në lirin të uaj të bëni edhe mund të merë një fjallën, që të mos e bëjmë thjesht që ne flasim dhe ikim, që se keni. Jebe pak vajzës tu. Atëherë përshëndetje zoti kryeministër, përshëndetje të gjithë të pranishmëve. Unë jam Enkelana Shala, diplomuar në Fakultetin e Drejtësisë Universitetit Tiranës pranë juridik,
Në fakt sot un jam shumë e nderuar që jam pjesë e juaj, pra pjesë e studentëve excellent dhe realisht do doja të isha falënderuese ndaj qeverisë, e cila bëri që ne të mendojmë që ëndrat janë edhe të realizueshme dhe gjithashtu mbi të gjitha në fakt të mund të kontribuojmë edhe ne sadopak për një Shqipëri europiane. Në fakt, nuk është sekret që akoma ekziston miti që meritokracia nuk është mes nesh, për ne sot jemi një shembull perfekt që procesi meritokracisë po ndodh si rezultat i punës sonë të palodhshme dhe kurajës që kemi pasur. Dhe unë besoj që ne do jemi një shembull i mirë edhe për ato breza të tjerë që do vim pas nesh, pra të studentëve të tjerë excellent në vijim. Gjithashtu, besoj që secili prej nesh këtu e beson dhe shpreson që jemi bërë pjesë e një rrugtimi që të rritemi profesionalisht dhe personalisht, por gjithashtu që të investojmë drejt ndërtimit të një administrate profesioniste dhe të pa anshme që uroj të hapë rrugën që vëndi jonë të jetë pjesë e familjes së madhe europiane. Duke uruar të gjithë suksese, ju falenderoj për mundësinë dhe uroj që kjo të jetë vetëm fillimi një traditë të bukur, aq edhe të nevojshme. Këto ishin fjalët e ëmbla, ka ndonjëri fjalë të hidhura? Dhe vërteta është që mos besimi tek sistemi i meritës nuk është një mit, është një realitet edhe ka bazë, nuk është pa bazë, në thëmë drejtën. Është një betejë e vështirë, nuk është një betejë që fitohë, është luftë, që nuk fitohet me i betejë. Kjo është një betejë e fituar, por lufta vazhdon dhe ka shumë betejë për të bërë në të gjithë frontin, sepse nuk është e lehtë të përmbysësh një traditë të mbrapshtisë të ndërtimit të sistemit të administratës. Dhe në fund ditës, vendet nuk dallohen nga njëra tjetra, nga njëri tjetri për atë që kanë, po dallohen për atë që dinë. Dhe dituria e vendeve është e mishëruar tek institucionet e tyre. Unë e përsëris shpesh, ndoshta në njëri edhe e ka dëgjuar, Izraeli nuk ka ujë, nuk ka. Është një vend pa ujë. Ne jemi vendi i dytë më i pasur me burime ujore në Europë. Izraeli ka sistemin më excellent të ujësjellësit në botë, dihet. Ka sistemin më excellent të vaditjes. E çon pikën e ujit tek bima personalisht. Çdo bim në Izrael trajtohet që ka një vend me bujësi të zhvilluar. Çdo rrënjë trajtohet në mënyrë të personalizuar. Atëherë, ndërsa ne akoma ujin që e kemi pasurin nga më të mëdha dhe kemi problem më madhë. Pse? Se shumë kush, shumë shpesh thot, kemi uj, kemi naft, kemi minerale, kemi këtë, kemi atë, qatë pengon, bëhe pra! Si bëhe pra? Kjo nuk është në pasuria e një vëndi, nuk është në tokë, është në kokë. Dhe janë institucionet që mishrojnë, dhe administrata është baza. Dhe po të shikosh vëndet në tabelën e klasifikimit zhvillimit, ato që janë më të zhvilluara kanë administratë më të fortë. Që do të thotë, gjithë sistemin e funksionimit të trurit, si vënde e kanë vënd. Ato që janë vënde më pak të zhvilluara kanë administratë më të dobët. Është të gjitha të institucionet. Dallimin e bën institucionet. Ndërtimi institucioneve nuk është diçka që mund ndodhi sa hapen bylsët, nuk është si një koment që e bën Facebook. Është proces i gjatë dhe i vështirë. Dhe krijimi i institucioneve që nuk preken, nuk goditen, nuk tunden, si pasoj e ndryshime politike, apo e zhvillime politike, është, do thot, të shkruash një histori tjetër.
dhe shkrimi një historie tjetër kërkon vite, nuk është diçka që bëhet si shkruar një libër. Librat e historisë, një historie të madhe lexohen për 2 orë, po ajo historie e madhe është shkruar për dhjetra, qindra vite. Ky është një moment i rëndësishëm ndryshimi, sepse këtu jemi në një kuadrant të mbledhur 373 plus disa veta që jemi ne këtu, ku kur flitet për meritën është absolutisht e pak diskutueshme që të gjithë ata që kanë ardhur këtu kanë ardhur si pasojë e meritës. Dhe ky është një lajm shumë i mirë, po mos pendoni që do dalin lajme. Në lajme mund dali një student ngjelës që po bërtet se profesori korruptuar nuk i ka dhënë notën që meriton. Ky del lajme. Mjafton që dali të bërtasi, del lajme. 373 njerëz që kanë i kanë kushtuar jetën e tyre deri tani, librave, kanë marrë 9, kanë marrë 10 dhe sot hyn në administratë. Mund mos dalin lajme, si janë lajme. Lajmi është që këtu zbohet, mërë vla. Edhe, tani, unë po i them këto që këto fjalë të dalin lajme, se ata do t'i nxjerrin, do thonë, jo, ne, nu, ja, shikon, ky na paragjykon, se ne si jemi kazan, ne jemi, po kjo është si tjetër. Mirë, unë realisht ju shprej gjithë admirimin për arritje tuaja dhe gjithë respektin për përfshirjen tuaj në këtë përpjekjet përbashkët, që nga sot kjo është e përbashkët përpjekjet. Nuk është më, nuk jemi më dy palë, jemi një palë. Kështu që nuk e di si ndjeheni ju që jeni palë me mua, po unë ndjehem shumë mirë që jam palë me ju. Ajo që duhet bëjmë është të japim administratës dimensionin e gjithë kësaj përpjekjes tuaj individuale dhe ta fuqizojmë meritën si komponent bazë në administratë. Jemi bindur që jemi në rrugën e durë, nuk e diskutoj fare. Do kërkoj disa kohë kjo gjë, do kërkoj durim, por jam i sigurt dhe këtë gjë po diskutonim me drejtoreshën. Para se të vim këtu që juve do të jeni një fuqi shumë e madhe tërheqëse për tjerët, dhe jeni një shembull shumë i mirë. Pa diskutim që për vajzat e tjera nuk e diskutoj fare që do konfirmohen në pozicionet tyre. Për djemt jam më skeptik, po nuk kam asnjë paragjykim dhe isha shumë i lumtur sikur të ma rrëzonin këtë skepticizëm dhe të konfirmoheshin që të gjithë. Është një vit i bukur edhe plot me sfida. Mosu dekurajoni kur të hyni brenda dhe të shikoni se nuk është aq keq sa ju kanë thënë dhe sa duket nga jashtë, jeni të sigurt. Ka plot njerëz pozitiv, ka plot njerëz që kanë shumë gjëra për t'ju mësuar. Ka djaj me brirë plot sa duesh, por është e gjitha pjesë përballjes me eksperiencën e parë jetësore, me praktikën e jetës. Kështu që thjesht mos u dekurajoni, nuk është si në libër, librin e ke vetë, s'ke të tjerë aty që të ndërhyjnë, e merë, e mëson, reflekton mbi të dhe e zotron. Këtu, çdo gërm është i person, kokën vete, që duhet ti gjesh mënyrën ta bashkosh me gërmën tjetër, derisa të bësh i fjalë, pastaj të bësh fjalin, pastaj imagjino faqen, pastaj imagjino librin. Por, kjo është i sfidë shumë e bukur. Unë ju falenderoj për besimin, dhe ju falenderoj po ashtu edhe për faktin që do t'jeni ndihmë e madhe, sepse shembulli juaj flet më shumë se sa 1 milion fjalë, sepse juve jeni fakti që
merita u vlerësua maksimalisht dhe në bazë meritës juve jeni këtu. Shumë faleminderit. Ani juve po doni rini, unë po iki se kam punë.